Ajo që kemi ditur gabim nga shpallja e pavarësisë. Pse nuk është ky balkoni i flamurit? Pavarësia është shpallur, mbledhja për pavarësinë është shpallur në Sarajet e Peut, siç e quajnë, në Sarajet e Florave. Ai që ndisi Marigoja flamurin e 28 nëntorit. Me çani e mbërriti Ismail Qemali dhe si u larguaj. Cili që e roli ministrit të jashtëm Bertolt. Kondi Bertolt ishte ideatori i parë i Shqipërisë. Një udhëtim drejt Florës, siç nuk e kemi ditur më parë. Faktet e reja, sot në zonë ndaluar.